Përshëndetje miq. Në recetën e ditës së sotme do përgatisim një kek me moll. Të shumta janë recetat e kekut me moll, unë do ta sjell sot në një mënyrë të thjeshtë, por të përshtatshme. Nuk kërkon shumë përbërës. Tu kam marrë një moll. Është moll mesatare. Do ta pastrojmë nga lëkura, sigurisht edhe nga farat, dhe do ta kalojmë në blender me 100 ml qumësh. Do t'i shtojmë 100 ml qumësh, sigurisht nga zepa natyral. I kalojmë në blender dhe i kthejmë në pure. I kaluam mollët në blender. Do përdorim 4 vezë. Fillimisht ndajmë të bardhën nga e verdha. Po përdor vezë rose. Vezë rosës janë pak të plota, sigurisht dhe me shumë vitamina. Në tas kemi 4 të verdha veze, pasi ti kemë rarë për gati 5 minuta të bardhat e vezës, apo të verdhat si mund t'i quani, do t'i shtojmë 250 gram sheqer, është afërsisht një gotë ujë me sheqer. Li përzijem. E përzijem të bardhën e vezëve, do t'i shtojmë një gotë me sheqer. Gjithashtu do t'i shtojmë edhe një luk çaj me gjalp. Gjalpi sigurisht nga zepa natyral, do t'i bëjmë përzierjen për 5 minuta sërish. Sheqeri u bashkua me të bardhën e vezës, do fillojmë do shtojmë vezët një nga një. Nëse gjalpi nuk do ta kishim në temperaturë ambienti, atëherë do ta tresnim. Po unë e kisha në temperaturë ambienti dhe ai shkrim plotësisht me vezët. Fillojmë të shtojmë vezët një nga një. Shtojmë kremin që përgatitëm me mollë dhe me qumësht. I përzijem. Në moment shkëpusim rasin elektrik dhe vazhdojmë të punojmë me dorë. Në masën e përgatitur do shtojmë një bustin me vanilje. Do t'i grim edhe pak armuskat. Do t'i shtojmë 250 gram miell. Po më parë do t'a sitim. Do t'i shtojmë dhe një luk çaj sot buke. Ose plur pjekës, çfarë do t'ju ndodhet në shtëpi. Edhe soda shumë mirë e bën kekun. Miellin sigurisht nga Miell Diamond. Është perfekt për ëmbëlsira. Do fillojmë do bëjmë përzierjen me spatullë. Përzierja gjithmonë bëhet nga një drejtim që keku mos të humbasin volumin. Mielli u përzije totalisht me brumin. Brumin e kemi gati për të vendosur në tavë. Do marim tavën e furit. Nuk do t'i shtrojmë letër kuzhina, sepse unë do t'a rejqë pak pasi të piqet. Do t'a lujim e pak gjallë. Sigurisht gjallëpin nga zepa natyrale. Kaq mjafto. Gjithë masën e përgatitur të brumit do ta shpërndajmë në tavë. Është gati, do marrim një moll dhe do ta presim në feta. Në fillim e pastrojmë mollën nga lëvorja.
pastrua mollën, do të ndajmë në rrath. Vezin e mollës do përdorim një kapak, kapak bidonash. Në këtë mënyrë. Gjithë farët largohen. Mollët e prera në këtë mënyrë do t'i vendosim në tavë. Do e vendosim direkt në furrë, në temperaturën 180 grad, 200 grad, për 35 minuta, me që tha të varja. Do marim 300 ml qumësht, i vendosim në një, do t'i shtojmë një shkop kanele, dhe lëkurën e një portokalli. E vendosim në zjarë. Pasi qumështi filloj të vloj, e largojmë nga zjarë. Gati 30 minuta dhe është në këtë gjendje. E kemi lënë dhe të ftohet plotësisht. Tu kam qumështin të cilën e kam bërë me lëkurën e portokallit edhe një shkop kanel. Sigurisht pa i hedhur shkopin edhe zhapat e portokallit, të mundohemi të regjim pak kekun. Do t'i bëjmë disa brima me pirun. Ideja është që mos të regjet plotësisht keku, po vetëm sa të zbutet. Qumështi është aromatizuar me lëkurën e portokallit edhe kanelën. Qumështi është ngrot, jo i nxehtë. E lëm gjysmore të qetësohet dhe më pas është gati për konsumim. E lëm të qetësohet. Qetësohet për 30 minuta, e presim dhe shërbejmë. Kjo është rrecepta jonë për sot. Kek me moll dhe qumësht. Bëhet shumë shpejt. Nuk kërkon shumë shpenzime dhe është i shijshëm. Faleminderit që më ndiqni.